në lidhje me gjithë të aferë? Shiko, pa tjetër, ai ka qenë jo vetëm zëvendës kryeministri i qeverisë së Edi Ramës kur kjo çështje është miratuar, por siç ka dalë dhe siç ka rezultuar edhe në mbledhjet e Komisionit Hetimor Parlamentar, ai ka qenë një mik personal i biznesmenëve që janë pronar të inceneratorit. Pra, sigurisht që ai nuk mund të shfaqësohet në një farë mënyrë thjesht duke thënë që unë nuk kam hedhur firmën, sepse po të lexoni dosjen e prokurorisë, aty gjen mjaft marrëdhënie edhe kontraktuale, po themi, edhe të biznesit mes po themi Ahmetajt, vet atij ose familjarëve të tij me Klodian Zotot dhe me Mirel Mërtirin. Në këtë kuptim, unë do të thoja që përsëris deklarata e Ahmetajt përbën interes dhe sigurisht që nga pikpamja e marrëdhënë publikun e trondit pak, sado pak qeverinë, sepse në fund fundit ai ka qenë zëvendës kryeministër edhe bashkëpunëtori i ngushtë i Edi Ramës, por nga pikpamja penale, pra fakti që ai nuk e inkriminon Edi Ramën, ose druhet ka frikë, ose nuk ka besim te drejtësia, ose Edi Rama është vërtet i pakorruptuar dhe për inceneratorët ai nuk ka asnjë përgjegjësi. Dekor, të marrë spunto dhe shkas nga kjo intervistë e fundit, po sigurisht edhe nga shumë skandalet të tjera që e karakterizojnë këtë majorancën edhe pastaj konfliktet brënda parlamentit dhe jo vetën komisionet e dimore. Zotin Oka, ka lajmëruar sot ketë një protest ditën e hënë në orën 16:30 minuta, një protest kjo që do të shkoj deri në paralizim të institucioneve, ka theksuar ai. Besoni se protesta është rruga e duhur tani më e rithemelimit dhe opozitës në tërsi? Shiko, për ta lidhur me atë që folëm deri tani, dëgjova një eksponent të Partisë Demokratike të opozitës, i cili tha që tani opozita duhet marrë fatet e veta në dorë, populli duhet marrë fatet e veta në dorë, pas deklaratës së intervistës së Ahmetajt, sigurisht që ai bëri një analogji të një ish ministri të dhënë në vitin në fillim të janarit të vitit 2011, një analogji mjaft e largët. Sigurisht që nuk mund të ketë paralelizëm se në atë kohë në një farë mënyrë personazhi i cili nuk jeton më u vetë inkriminua, dhe publikoi edhe fakte të cilat më pas nuk u quajtën si tilla nga gjykata e lartë, ndërkohë që në rastin konkret kemi një deklaratë politike në fund fundit të zotin Ahmetaj. Zoti Ahmetaj ka qenë 10 vjet, 11 vite bashkëpunëtori Edi Ramës dhe nuk ka folur kurrë, po themi, për veprimtarinë, për shkeljet, për ndonjë shkelje ose për veprimtarinë negative politike të kryeministrit të tij. Prandaj ajo deklaratë duhet marrë me rezerva. Nga ana tjetër, kjo çështje është patjetër një fitore politike, pse jo, e opozitës, sepse kujtoi që afera inceneratorëve, e cila ka vërtet rëndësi, jo thjesht fati personal i Ahmetajt, është reklamuar si skandal publikisht nga opozita që në vitin 2018. Kështu që në këtë pikë patjetër që opozita ka rast të këndojë fitore, se nga pikpamja politike, duke qenë se nisi mbas Komisionit Hetimor Parlamentar, nisi dhe hetimet e SPAK-ut dhe disa njerëz u arrestuan, siç është ministri i Mjedisit ose ish deputeti Alqi Bllako, kjo në një farë mënyrë nga pikpamja politike i dha opozitës së drejtë. Pra që opozita kishte drejtë të thoshte që në këtë aferë të inceneratorëve po grabiten dhjetra ose qindra milionë euro. Tani se sa kjo intervista Ahmeta do ndikojë që populli të marrë fatet e veta në dorë, kjo mbetet të parë. Se tu është problemi se opozita gjithmonë e ka ngritur zërin, po sensibilizimi i qytetarëve ka një rëndësi të madhe që ti bashkohet opozitës. Shiko, unë besoj për sa i përket aferës inceneratorëve, ka opinione dhe kundërshtrime të ndryshme. Unë besoj që drejtësia mund të bëjë diçka dhe drejtësia mund të bëjë ndryshim. E di që ekziston një opinion i kundërt që nga pikpamja politike mund të përshkazohen protestat dhe të përpiqet që me këtë skandal të largohet qeveria. Me gjithë respektin, ky vend ka parë mjaft skandale. Në këtë vend janë vrarë në një protestë në janar të 2011 katër njerëz. Dhe në muajin maj, pra 5 muaj më mbrapa, ai që ishte ministri i brendshëm, kur u vran këto 4 vet, u zgjodh nga qytetarët e Tiranës, kryetar i Bashkisë së Tiranës, duke mundur Edi Ramën. Pra nuk po shtyem më tej të gërdesi ose tek skandale të tjera. Pra do të ishte e tepërt që tani të presim që populli të marrë fatet e veta në dorë dhe për çështjen e inceneratorëve të rrëzojë qeverinë. Çështja e inceneratorëve është një çështje në radhë të parë penale, juridike, që i përket SPAK-ut dhe gjykatës së posaçme, cilat duhet të bëjnë. Dakor, po është edhe një çështje shumë e madhe se bëhet fjalë për paratona këtu, kështu që pse jo, edhe mund t'i marri fatet e veta në dorë popullit. Bëhemi edhe ne nga i populli që shohim ose si në Francë për shembull ose në një vend tjetër të botës ku sigurisht që kjo është një kaos shumë e rëndësishme. Shiko, patjetër, ju po flisnin për demokraci të drejtë për drejtë, edhe kjo mund të ndodhë, edhe nuk është se ka ndodhur në një farë mënyrë në vitin 97 në këtë vend. Por ne duhet ta pranojmë që skandalet në këtë vend inflacionohen aq shumë sa ne kemi parë që nuk kanë pasur pasoja
politike, edhe afera e inceneratorëve që shpërtheu në vitin 2018, ne e pam që në vitin 2021, në vitin 2019, në vitin 2023, Partia Socialiste në pushtet korri fitore dhe njerëzit që u përfolën për këtë, Arben Ameta, Alci Blako, Lefter Koka, Edi Rama, po të doni të gjithë, dhe kryetarët e bashkive, konfirmuan mandatet atyre dhe u zgjodhen në mënyrë plebishitare. Pra, ajo që unë duhet të ndaj është kjo, pa tjetër opozita politikisht bën detyrën e saj, dhe bën mirë që i thërret njerëzit në protesta, sepse nuk ka asgjë negative që popullit protestoj, por i takon drejtësisë, spaku dhe gjykatës posaçme që t'jap në mënyrë përfundimtare drejtësi për çështjen e inceneratorëve. Në thelb me këto protesta do t'ja dal rithemelimi pa zotin Berisha në kushtet e arrestit të shtëpisë? Opozita në fakt gjendet në një pozitë, në një situatë jo të lehtë, jo thjesht sepse Berisha gjendet në arrest shtëpie, sepse pak më parë Berisha ishte i lirë, gjendet sepse para opozita, pra Partia Demokratike ose gjithë faktorët e tjerë gjende në opozitë pra 11 vitesh. Dhe kjo patjetër që të lodh, të frustron dhe nuk të jep kurajo, në një farë mënyrë që ti të qëndrosh fort dhe të përpiqesh ta rrëzosh Edi Ramën me votë. Prandaj ne shohim, kemi parë gjatë muajve të fundit, viteve të fundit, që edhe qendrestarët, pavarësisht se kanë treguar, po themi qendres dhe vullnet për të mos u zbrapsur, janë gjithnjë më të pakët. Problemi i opozitës nuk është vetëm problemi i Berishës, është një problem më kompleks, sepse e para është e copëzuar në disa grupime, pra edhe kur flasim sot, shumë kolegë